Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Kiara kritikon sërish Luizin dhe bën xhirin e rrjetit. Në një çift normal të dashuruarësh nuk ka vetëm puthi dhe përqafime. Jemi të vetëdijshëm se në një lidhje, femra është ajo që kujdeset dhe për imazhin e mashkullit të saj. Të njëjtën gjë po bën dhe Kiara që dëshiron më të mirën për të dashurin e saj dhe shpesh e kritikon për mirë, por në rrjet njerëzit janë irrituar me të. E njëjta gjë ka ndodhur pas një video dyshes po bën xhirin e rrjetit. Luizi ulet për të ngrënë dhe Kiara i thotë: "Sa hëngër Luiz, vazhdo bëje barkun." Do të të heqat bark se s'bën, ka deklaruar Kiara.